Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Pak ditë para fatit të parashikuar për shpërndarjen e kuvendit, vendosëm të bisedojmë për tentimet e fundit të politikanëve për të dakorduar dhe për të miratuar ligjin për prokurori publike dhe të mbrojtës që sipas deklaratave të fundit mund të rrezikojnë shtyrje eventuale të shpërbërjes së kuvendit. Në këtë temë bashkë bisedojmë me analistin politik Gjelen Neziri. Mirë se takohemi, zotëri Neziri. Mirë se takohemi. Zotëri Neziri, për së dyti herë bashkë bisedojmë për të njëjtën temë, zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Nuk ju pyeseni të lodhur prej kësaj teme, por më tregoni fillimisht, a janë të aftë politikanët për të plotësuar dëshirën e tyre për të shkuar në zgjedhje, ashtu siç u dakorduan, apo kanë filluar të friksohen? Po mendoj se të gjitha palët ka paqartësi lidhur me rezultatin zgjedhor. Duke filluar nga partia në pushtet, LSM, e cila ishte ajo që pranoi sfidën për të shkuar në zgjedhjet parakohshme pas dështimit për të marrë datën në tetor të vitit kaluar, por gjatë tërë kohës po tregon shenja të pasigurisë se çfarë rezultati do të sjellë 12 prilli. Disa herë ka pasur deklarata kontradiktore brenda LSM, ku kryeministri ose ish kryeministri tani më Zoran Zaev ka dalë me deklarata, ka thënë se mund të shtyhen zgjedhjet, ndërkohë që kemi pasur pastaj edhe deklarata të tjera se zgjedhjet nuk do të shtyhen. Po ashtu ka pasur siguria edhe partitë të tjera, të cilat rezultati i këtyre zgjedhjeve do të thotë edhe pik ose fund për karrierat politike të shumë figurave kyçe në këto parti. Zotëri Neziri, janë të aftë politikanët për të plotësuar dëshirën e tyre për të shkuar në zgjedhje apo jo? Mendoj se kanë pasiguri. Kanë pasiguri për rezultatin zgjedhor, për shkak se ai rezultat mund të sjellë fundin e politikës, të karrierave të tyre politike. Duke filluar nga ish kryeministri dhe lideri i LSM, Zoran Zaev, po ashtu edhe te lideri i VMRO DPMNE-s, po edhe te kryetarët e partive tjera politike shqiptare, të cilat rezultatet e cilëve do ta determinojnë në një farë forme edhe karrierën e tyre të mëtejshme politike. Si e vlerësoni deklaratën e fundit të ish kryeministrit Zaev se pa miratimin e ligjit për prokurori publike dhe të mbrojtjes nuk do të shpërbëhet kuvendi me 12 shkurt? Çfarë analizoni, çfarë shihni ndërmjet? Po ka dy mundësi pse ka thënë këtë deklaratë në një formë të themi kërcënimi. Mundësia e parë është që të detyroj VMRO DPMNE të përkra dhe të votoj ligjin të cilin e ka propozuar qeveria që ka të bëjë me prokurorin publike dhe ligjin e mbrojtjes, ndërkohë që mundësia e dytë është që të gjejë një alibi për të mos shkuar në zgjedhje. E keni parasysh se çdo parti politike, sidomos ato që janë në pushtet, janë shumë të kujdesshëm kur shpallin zgjedhje të parakoshme, pasi bëjnë ata këtë hapë bëjnë në koordinim me në sinkron me anketat dhe rezultatet e anketave. Nëse ka rezultatet mira partia, atëherë dhe vendimi është shumë më i pritshëm që të shkohet në zgjedhjet parakohshme. Nëse nuk ka rezultate të favorshme, atëherë ajo gjen format ndryshme që t'u eskivojë dhe t'u ikë zgjedhjeve. Tani kemi një pasiguri të madhe te partia në pushtet, e cila me siguri se nuk ka ndonjë rezultat qartë nga anketat se si mund të kalojnë zgjedhje, dhe një dështim në zgjedhje do të thoshte një fund të karrierave politike për krerat e kësaj partie. A është arsyeshme ashtu të sillet? Nuk është arsyeshme për shkak se për qytetarët, për ne qytetarët më e rëndësishme është funksionimi i sistemit, funksionimi i shtetit, miratimi i ligjeve, reformave kështu me radhë. Njerëzve, votuesve nuk u intereson për karrierat politike të individëve. Atyre u intereson që vendi të ketë përparim, vendi të shkojë përpara në drejtim të integrimeve në Bashkimin Evropian dhe të përmirësohet standardi i jetesës. Kush është në qeveri, kush është jashtë qeverisë, është më pak e rëndësishme. Si e komentoni deklaratën ose si analizoni deklaratën e fundit të kreut të opozitës Maqedonisë Mitsuvski se shtyrje eventuale të shpërbërjes së kuvendit dhe çdo vonesë tjetër për në shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare mund të shkaktojnë krizë të thellë politike. Për çfarë e ka konkretisht Mitsuvski? Po mendoj se Mitsuvski nuk do të ngel opsion tjetër nëse prolongohet zgjedhjet përveç rrugës. Ajo dalja e opozitës në rrugë do të thoshte edhe krizë politike, pasi
braktisja e parlamentit dhe mungesa e një komunikimi normal midis pushtetit dhe opozitës që prodhonte konsensus e lidhur me çështjet kryesore në vend, siç janë ligjet reformuese, ligji për prokurimin publik e kështu me radhë. Do të thoshte edhe një krizë serioze politike, e cila me siguri do të kulminonte me zgjedhje, sërish me zgjedhje të parakoshme, mirë po në rrethana kryesisht tjera. Pse ligji për prokurorin publik pak ditë para afatit të parashikuar për shpërndarjen e shpërbërjen e kuvendit, po shëndërohet, të themi, në kusht për shpallën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare? Unë mendoj se është me rëndësi për të dyja palët që ky ligj të jetë i miratuar ashtu siç përputhet me interesat konkrete partijake. Nuk bëhet këtu fjalë për interes publik, nuk merren parasysh parimet e funksionimit shtetit ligjor, po merren parasysh interesat konkrete të ngushta partijake. A mendoni, më falni që ndërpres, a mendoni se përplaset mes pushtetit dhe opozitës janë vetëm sa për sy e faqe, për faktorin ndërkombëtar që politikanët të tregojnë se po bëjnë diçka në titim të gjetjes e në gjuhë të përbashkët, apo thjesht tani janë mbështetur për muri dhe me do e mos duhet i miratojnë ligjet me prioritet të cilat tashmë një vit nuk po dakordohen? Nëse ky ligj është thelpsor për funksionimin e shtetit të së drejtës, për shkak se nënkupton edhe të gjitha rastet të cilat fatin e gjitha rasteve të cilat i ngriti prokuroria speciale. Ne dimë se prokuroria speciale ishte ajo shkëndijës shpresës për të gjithë qytetarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut, se një ditë edhe në këtë vend drejtësia do të funksionojë ashtu siç funksionon në çdo vend normal të Bashkimit Evropian apo edhe të vendeve tjera demokratike. Dhe fati atyre lëndëve nënkupton edhe fatin e politikanëve të cilët janë të involvuar në ato raste. Fatin po ashtu të njerëzve të cilët janë të involvuar në aferën e fundit, zhvatja, ku përveç prokurorëve, gjykatësve, kemi edhe figurat larta të partisë në pushtet pra LSTM-së. Dhe të gjitha këto bisedime dhe negociatat vështira midis këtyre partive mund të përfundojnë me sukses vetëm nëse bëhet kurban dhe një figur ose më shumë figurat larta të gjitha partive politike. Kurban në kuptimin që drejtësia të vjetë në vend dhe askush të mos darë në drejtësinë. A mund të precizojmë, zotri Neziri, se cilë është e vërtetë që mund të fshihet pas kësaj, se LSDM i nga zgjedhjeve parakoshme parlamentare, se VMRO-DPMNE nuk ose frikson nga djegje e krimit të lartë. Cile është e vërteta? Nëse ka nga të dyjat ka nga pak, LSDM nuk është sigur që të shkojnë zgjedhjet e parakoshme parlamentare, për shkak se... Si i fitoni, kemi fjallë. Po, mund të të fitoj, mund të të humbas, për shkak se anketat të cilat janë bërë dhe jo vetëm nga kjo parti, por edhe anketa tjera interne të regojnë një rezultat barës midis dy partive politike, gjë që do të imponoj pas zgjedhjeve që qeverin të bëj ajo parti e cila do të ketë kapacitet më të madhë koalicionus me partit tjera, si do mos ato shqiptare. Dhe në këtë drejtim, edhe LSM-ja nuk ka më partner të sigurt të spektri politik shqiptar që pas zgjedhjeve të bëj koalicion dhe kështu edhe të formoj shumicën. Andaj, kjo pasiguri dhe paqartësi, si të mos të spektri politik shqiptar, krijon po ashtu edhe një pasiguri edhe të partit politike Maqedonase, të cilat e din se diferenca midis tyre, kushdo që të dalë fitues, do tjetë te për e vogël, diferenca cilat mund të mbushet me një koalicion me partit politike shqiptar dhe kështu edhe të formohet shumica parlamentare. Ne dim se para zgjedhjeve, koalicionet që bëhen para zgjedhjeve dhe oferta që bëhen para zgjedhjeve janë ofertat bazuara më tepër mbi vlera. Mirë po, pas zgjedhjeve, në gjatë formimit qeverisë, në funksion futen numrat, futet matematika dhe këto numrat dhe kjo matematik duket se i frikson edhe LSDM-n, por edhe partit tjera politikë.
VMRD PML vazhdon të mos lëshoj pe, do me thonë kërkon rishqirtim të fel të ligjit për prokurori publike nga ekspertët, tashmë kam propozuar edhe 6 emra të ekspertëve, ndërse nga nga tjetër, LSDM po punon thot në grumbullimin e votave të nevojshme në kuvend për t'i kaluar këto ligjet me prioritet të themi. Pyetja është, a mund të arrihet zi decisore për prokurorin publike, duke u nisur në aspektin e të cilën negociojnë deri tani grupet e punës dhe politikanët, dhe për shpejtimi dinamikës tani pa rash për bërgjës se kuvendit. Qëfar mendo? Për mund të arjet, vetëm nëse ka një qasjet sinqert nga të dyja palet, ose nga të djetha palet. Nuk shovëm net. Unë nuk shovëm net që jo vetëm nga ana opozitës, por edhe nga pushteti që një liqë kualitativ që do të kryon të një bast mirë për funksionimin e shtetit së drejtës, të silet në një të ardhme të afert. Ajo që presë në fund të ndodhë është të silet një liqë që do tjetë i paqarë dhe të ketë hapsirë për interpretime të ndryshme, gjë që do të lë një hapsirë po ashtu manovruse për institucionet gjyqësore që në fakt të funksionojnë dhe të veprojnë në bas të preferencave dhe interesave të qendrave të politikës e sa të funksionojnë në bas të së drejtës. A mendoni se do të vijë një ditë kur do të largohet praktika aktuale që partitë politike të negocionin për ndjekjen e krimit të madhë, të lartë? Shumë, politika për herë është ajo që kryon një bazë për funksionimin e institucionëve në të gjitha fushat, jo vetëm në të drejtësis, por edhe të sferave tjera. Pra është bazë për funksionimin, por nuk ka të drejt të përzihet më pas në punën e atyre institucioneve. Aq më pak në punën e institucioneve që ndajnë drejtësinë. Në gjitha vendet demokratike janë ndara këto pushtete, pushteti ekzekutiv dhe legislativ, po ashtu edhe i drejtësis, pra janë pushtete që do të funksionojnë në formë që të monitorojnë dhe balansojnë pushtetet në çdo vend demokratik, me qëllim që të mos ketë devijim nga ajo që quhet parim, vlerë dhe ligje. Nuk është të ne në Maqedoninë e Veriut, po edhe në rajon një praktikë e tillë që politika vetëm të kryoj bazë për drejtësinë dhe pastaj drejtësia të funksionojnë në mënyrë autonome. Të ne, kjo kryimi i bazës shfrytëzohet për vendosjen e një platforme që më pas të kontrolohet edhe puna e vetë gjykatësve. Nuk ka pushtet ekzekutiv në Maqedoninë e Veriut i cili nuk ka vënë dorë mbi gjykatën, mbi prokurorinë, mbi drejtësinë, me qëllim që të ndikojnë vendimet e tyre finale dhe në fakt, drejtësia dhe sistemi i drejtësisë është shëndruar me kohë në një mjet shumë efikas për politikën që të qërojnë hesapet me oponentët e tyre gjatë betejave të ndryshme politike. Andaj, nuk është vetëm të ligji që duhet të sjellë politika dhe duhet të miratoj parlamenti, është edhe të integriteti vetë gjykatësve, prokurorëve, që nuk duhet lejojnë dhe tolerojnë që politika të shfrytëzoj si mjetë, por duhet të veprojnë duke u bazuar në kushtetutën e vendit dhe në ligjet e miratuara nga ana e parlamentit. A mund të presim drejtësi pa miratimin e ligjit të ri për prokurorin publik? Drejtësia është problem dhe një çështje delikate në Maqedoninë e Veriut e cila nuk besoj se mund të ndodhë me një institucion, si që tregua me rastin e prokurorisë speciale, as me një ligjë. Pra, Maqedonia duhet të kalojë nëpër një procesi të vështirë reformimi, sidomos në sistemin e gjyqësorit, me qëllim që vetë sistemit të filloj të funksionoj në mënyrë autonome dhe si i tillë të prodhoj drejtësi. Dhe ky reformim nuk besoj se do të ndodhë para fillimit të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Si e vlerësoni punën e deritanishme të prokurorisë themelore publike? Puna e prokurorisë themelore për herë ka qenë ajo që nuk ka kënaqur pritjet e opinionit publik. Jo vetëm tani, po edhe më vite më parë, dekada me radhë, kjo prokurori nuk ka qenë në nivel detyrës në kuptimin e ndjekjes ose hapjes së rasteve të hetimit të ngjarjeve ose të aferave të ndryshme të cilat paraqiten në opinion. Si nga ana e gazetarëve, si nga ana e vetë politikanëve, si nga ana e medjave. Pra nuk ka, ose rrallë ka rast që prokuroria themelore nis një hetim në bazë të një deklarate
të dhënë nga një politikan ose akuzë të dhënë nga një politikan në foltorën e parlamentit ose në media ose në preskonferencë. Pa, aferat janë bërë një lloj normaliteti në hapësirën publike tonë për shkak se nuk kemi institucione që veprojnë ndaj atyre aferave. Pra mendoni në një vend të mirëfillt demokratik të shkëmbejnë akuza siç kemi dëgjuar kohëve të fundit të shprehen nga ana e politikanëve të ndryshëm dhe prokuroria të mos bëjë asgjë. Pra, jo vetëm politikanë, po ne jemi dëshmitar se gazetarët, së nëmosë ato gazetarët hulumtues, që në të ndryshme për gazetari hulumtuese, organizata gjoqeveritare, kanë zbuluar një sërë aferash korruptive, të cilët kanë ngelur vetëm në arkivin e vetë medjave, ose kanë ngelur në arkivin online të qasë shumë për zdo ledzuës, zdo qëtarë, mi po nuk janë, në fakt, nuk janë dukur interesante që të meren nga në prokurorisë dhe të njëjtë të trajtojnë si duhet në basë ligjit, pa për një informatë që ka të bëjmë një keqpërdorim zyrtar, prokuroria është obliguar me ligjë që të reagoj. Andaj, mungese kësaj, këti efektiviteti nga në prokurorisë publike, mendoj se soli prokurorinë speciale. Pa e soli atë bypassin e drejtësis, pasi ky kanal, të thamë figurativisht, i drejtësis që nënkupton prokurorinë themelore, ishte i zënë, ishte i kontroluar, andaj u bypassua në përmjet prokurorisë speciale. Mirë po, ky bypass u tregua se ishte një mjet jo efikas për vënjen e shtetit të së drejtës. Ajo që duhet bërë është që politika të siguroj një autonomi të gjithanshme të sistemit të drejtësisë, të prokurorisë dhe gjykatës, ndërko që vetë prokurorët dhe gjykatësit të luftojnë më shumë për integritetin e tyre, me qëllim që të mos shëndrojnë veglat të përplasive të ndryshme partijakë. Zotëri Neziri, si ju duket seriali bashkimit të opozitës shqiptare? Po, shqipni, ato seriale që zgjatin shumë edhe duken edhe të mërzitshme. Ndërko që njerëzit që ndjekin ato seriale që kanë me mira epizode, edhe po ashtu edhe ato njerëz janë të çuditshëm. Pra, kemi një situatë që ka humbur shpresa të pjesën më e madhe e shqiptarët maqionise do të mund të ketë një opozitë e cila do të bashkohet mbi vlera, do të bashkohet mbi parime dhe do të bashkohet mbi një qëllim për bashkët. Pse, zotëri Neziri? Për shkak se në radhë të parë vjen inatet personale dhe intereset personale të njerëzve të caktuar në këto partitë që janë në opozitë, po alternativa këtu bën pjesë në qeveri, pra është një situatë më delikate për këtë parti. Pra, të gjitha këto parti që mendojnë se janë alternative e Bashkimit Demokratik për Integrim, por edhe Partisë Demokratike Shqiptare, nuk janë duke formuar koalicionin shkaku i intereseve të ngushta grupore edhe shkaku i armiqësive personale që janë ose kanë ndodhur të kaluara midis aktorëve kryesorë në këto subjekte politike. Megjithatë, koalicionet kur bëhen nuk bëhen për një miqësi private, nuk bëhen për një bashkim privat midis një grupi të caktuar të njerëzve, por bëhen për një qëllim të përbashkët, që do e mos duhet ketë lidhje me interesin e përgjithshëm. Pra nëse bashkohen tre parti politike, nuk do të thotë se janë bashkuar për të mirën e vetëm atyre partive dhe votuesve të tyre, por ato duhet të tregojnë dhe dëshmojnë se janë bashkuar për të mirën e përgjithshme, në radhë parë të shqiptarëve etnik, por edhe të gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Nëse kët nuk arrin ta dëshmojnë, nëse kët nuk arrin ta bëjnë, nuk besoj se do të ketë edhe koalicion. Ma thjesht, ta thjesht doin. A bashkohen nga halli apo nga qefi? Kush ka e don, kush ka se don nuk morën vesh? Shifë ato ka shumë armiqësi personale, mirë po, midis partive politike ka aqë ngjashmëri sa që humbë kuptimi ekzistimit të më shumë partive që janë në opozit, plus edhe alternativa që është në qeveri. Për gjitha partit ka një vizion për një maqioni ndryshe nga jo që nga ka paracitur Bashkimi Demokratik për Integrim dhe i matani, nga një mënyrë e praktikimi dhe ushtrimit të pushtetit në ndryshe nga jo që e ka bërë dhe i matani Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe platformat të cilat janë prafërsisht të njëjtë.
Andaj edhe është dilema dhe çudia në opinion se si mund këto parti që kanë qëllime të njëjta, orientime të njëjta programore, të mos arrijnë të bëjnë një marrëveshje që t'i bashkojnë forcat, t'i bashkojnë votuesit dhe të arrijnë të ngadnjejnë në zgjedhjet e ardhshme si një koalicion. Për pa atë e thash, përderisa vihen në radhë të parë interesat personale dhe interesat klanore, inatet personale dhe klanore, e jo parimet, vlera dhe qëllimet e përbashkët, interesi përgjithshëm, atëherë nuk besoj se do të ketë koalicion. A mund të sjellin ndryshime në skenën politike nëse në qoftë se bashkohet opozita shqiptare, vetëm se u bashkuan apo do duhet edhe platforma konkrete? Nëse bashkohet, do të bashkohet rreth një ide politike. Ajo ide politike nënkupton edhe një vizion, se çfarë vizioni ata kanë për shtetin dhe çfarë vizioni ata kanë për qytetarët që do t'i përfaqësojnë në institucionet shtetërore. Pa këtë ide politike, çfarë do lloj bashkimi? Nëse bashkohen të gjitha partitë shqiptare në një koalicion, unë nuk besoj se do të arrin sukses. Për shkak se nëse bashkimi bëhet për çështje praktike, pragmatike të aktorëve që përfaqësojnë partitë politike, atëherë ai qëllim do të reflektojë negativisht te votuesi, pasi nuk do ta gjejë interesin e ti në atë koalicion. Pra koalicioni përher bëhet rreth një ideje politike, ideje politike përher është e ndërlidhur ngushtë me interesin e përgjithshëm. Pra nëse ideja politike e ati koalicioni do tjetë e kapshme për të gjithë qytetarët, ose për pjesën më të madhe qytetarëve, atëherë çdo qytetar do ta shohë interesin, jo praktik, por interesin e përgjithshëm të ajo ide. Nëse ajo bëhet për shpëtuar karriera të politikanëve të caktuar, ose për inat të dhe një partije tjetër, ose për të arzuar thjesht BDI-n, atëherë nuk besoj se do të arrijë një masovitet ose do të krijojë një eufori e cila do të sjellë më shumë rezultat. Edhe sikur të bashkohet, pyetja është, a shihni ju se opozita e bashkuar do të ofrojë garanci se nuk rrezikohet nga përçarja pas zgjedhjeve dhe nuk do përsëritet 2016 kur patëm hyrje dalje në qeveri ose kur u përça Lëvizja Besa në dy pjesë? Unë mendoj se për të siguruar një koalicion më afatgjatë, duhet të jetë i bazuar mbi parime e jo mbi interesat e ngushta individuale ose klanore. Për shkak se brenda partive politike, shpesh individet futen dhe dalin nga subjektet politike, ndërko që ideja dhe parime dhe ose edhe vlerat në ngelin aty. Ne kemi raste të koalicioneve të cilat zgjatin me dekada të kampi politik Maqedonas, që udhiqen nga Lidhja Social-Demokrate Maqonis, nga VMRO dhe PMN-ja, e që janë bazuar mbi vlera. Ne kemi ndryshimet të leadershipit të këtyre partive, mirë po që ato koalicione nuk janë ndryshuar. Pyetja është, a mund të përçan në qoftës edhe qoftës të bashkon, a mund të përçan pas zgjedhjeve të parakushme parlamentare, se japë një përshtypje të tillë se është me shumë vështërsi i qojnë në negociatat për të bashkuar? Edhe unë e kam atë përshtypje, se nuk bashkohen shkaku se janë të vetëdijshëm se duhet një ide të caktuar politike ta zbatojnë, ta vënë zbatim, por bashkohen për matematika të ngushta partijake. Dhe ky bashkim nuk është substancial, nuk është i qëndrueshëm dhe i njëjti pas zgjedhjeve edhe mund të prishet, duke u bazuar sërish në matematika tjera, pasi ju e dini se shumë qeverit koalicionit në Maqedoni kanë pësuar ndryshime në mes mandatit që nga pavarësimi i vendit e deri më tani, shkaku i matematikave, jo shkaku i parimeve dhe vlerave. Andaj edhe nëse koalicioni nuk ndërtohet mbi parime dhe vlera, por mbi matematika, matematika përherë do të jetë rrezik për atë koalicion. Zotë Neziru, në kaq pyetje pata për këtë intervistë. Nëse keni diçka për të shtuar që nuk e kam pyetur në lidhje me temën, urdhëroni. Ju faleminderit për mundësinë, besoj se i shtjelluam disa tema. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ne këto e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.